Përshëndetje të dashur miq. Jemi në shkollën Xhavit Ahmeti në Prishtinë. Kjo shkollë numëronte një sër suksesesh, nxënësisht të shkëlqyer e aktivitete të ndryshme, të cilat më së miri do të na i prezantoj përfaqësuesja e shkollës. Përshëndetje, unë jam përfaqësuesja e shkollës Xhavit Ahmeti. Shkolla fillore e mesme Olë Xhavit Ahmeti nisi punën më 1 shtator të vitit 2009. Shkolla funksionon në një zonë urbane. Shkolla i ka të funksionalizuara të gjitha organet e saj veçeverisëse. Duke filluar nga këshilli drejtues i shkollës apo ndryshe KDSH-ja, pastaj menaxhmenti i shkollës, këshilli i prindërve, këshilli i nxënësve, këshilli i arsimtarëve, këshilli artistik, këshilli i ndërmjetësimit, këshilli i klasave, aktivet profesionale e tjerë. Nxënësit e shkollës son, përveç që shuhen në mësime, ata organizojnë edhe aktivitete të tjera ekstrakurrikulare. Për emisionin tuaj, po i përmendim vetëm disa prej tyre. Nxënësit e kësaj shkolle, ko më parë kanë zënë vendin e parë në garat e robotikës në region duke lënë prapa të gjitha vendet në rajon. Amina Gashi, nxënës e klasës së 5, ka zënë vendin e parë në piktur në nivel vende. Drilona Aliu, gjithashtu nxënës e klasës së 5, këtyre ditëve ka promovuar librin e saj të parë Pranverë e hijshme. Nxënësit e shkollës, së bashku me arsimtarin e edukatës fizike, janë promovues të sportit olimpik të curlingut në vendin tonë. Në të gjitha garat që janë mbajtur në curling, i kanë rrëmbyer vendet e para, si vajzat ashtu edhe djemt. Nxënësit e shkollës son, vajzat dhe djemt janë kampion në garat komunale të lojës së handbollit. Për t'i përmendur të gjitha sukseset e nxënësve të shkollës son, do duhej një emision i tërë, andaj unë u përpoqa që t'i prek vetëm disa prej tyre. Në vazhdim, do t'ju njoftoj që të ndiqni aktivitetet që kanë përgatitur nxënësit e shkollës son për ju. Kjo është Drilona, nxënëse e shkëlqyeshme si dhe lexuese e rregullt e librave të shkollës. Ajo është autore e librit të parë të saj të botuar me titullin Pranvera e hijshme. Unë jam Drilona Aliu, nxënëse e shkollës fillore Xhavit Ahmeti, klasa 5-tane, mësuesja Arta Sakolli. Disa nga lëndët e mia të preferuara janë gjuhëmtare, njeriu dhe natyra, shoqëria dhe mjedisi. Dhe për këtë arsye, për njëra nga të preferuat e mia është gjuhëmtare dhe për këtë arsye kam filluar të merrem me poezi. Ky është libri im i parë dhe ky libër ka 48 poezi dhe një esej për 17 shkurtin. Libri quhet Pranverë e hijshme. Inspirimi em për shkruarjen e poezive vjen nga bukuritë natyrore. Për të vazhduar me poezi, mua më ka shtyr, më ka motivuar familja ime. Një nga poezitë e mia të preferuara të këtij libri është për poezia që kam shkruar për vëllain. Vëllau im, ti angel, me sy të shkruar, je diell me rreze, zemrën më ngrohë mua. Bashk lozim, mësimet i mësojmë, prindërit kënaqen, shpirtin ua gëzojmë. Vëllau im i dashur, motra të ka gjanë, për ty zemra më bëhet mal. Këto janë balerinat e vogla të kësaj shkolle, të cilat me ndihmën e mësuesës së tyre kishin përgatitur një pik baleti për kutinë magjike. Thank you.
Berta Lili, jam 8 vjeçore. Shkolla ime quhet Gjavet Ahmeti, klasa ime është 3-4, mësuesja ime quhet Hidajete Leka, mua më pëlqen baleti prej kur i kam pasur 6 vjet dhe kur të rritem dua të bëhem një balerinë suksesshme. Unë jam Lenita Zaleli. Përshëndetje, unë jam Hira Lio. Unë jam në klasën e 3. Unë jam në klasën e 3. Shpesoj që unë ushtroj në balet. Edhe unë ushtroj në balet. Shpesoj që do të mri në balet dhe do të jam e mirë në balet. Unë shpresoj që do të bëhem një balerinë suksesshme në balet. Rajana, prej kur ke fillu me u marrë me balet? Prej që më pas 6 vjet. Tash sa vjeçare je? 8. Edhe atë pëlqen ty shumë baleti? Po. A mendon kur të rritësh më bëj një balerin? Po, një balerin e suksesshme. Unë jam Hana Hazire dhe jam në shkollën Gjavet Ahmeti, jam në klasën e 3, në klasën e 3-3, te mësuesja Gjume dhe mua më pëlqen baleti sepse vallëzoj dhe bëj ushtrime. Dhe mu pëlqen që baleti dhe dua të bëm një balerin e mirë dhe suksesshme. Lanika, Dhurata dhe Riola, apo na tregoni që sa ku ushtroni ju balet? Unë që 7 vjet ushtroj balet, 6. Unë ushtroj që 6 vjet. Apo na tregoni a ju pëlqen shumë baleti juve? Mua po, shumë, se është një praktikë shumë e mirë. Dhe mua më pëlqen shumë se aty ushtrohemi edhe është një praktikë shumë e mirë. Dhe ua më pëlqen shumë se kam qef të valzoj. E ky kënd i shkollës, me këto piktura aq të bukura e të punuara me shumë dashuri e përkushtim, i përkasin një tjetër nxënësje të shkëlqyer, Aminës, e cila një pjesë të madhe të kohës e kalon duke pikturuar. Si dhe shpreson që në të ardhmen të jetë një piktore e njohur. Jam nxënëse e klasës të 5-tani të mësuesja Arta Cakolli. Jam në shkollën Gjavet Ahmeti në Prishtinë. Këtu janë disa nga pikturat e mia. Mua më ka pëlqyer shumë arti dhe nuk dua të ndalim këtu dhe dua të vazhdoj më shumë me art. Unë kam fituar garat republikane kur kam qenë në klasën e parë dhe kam pasur shumë ekspozita të ndryshme dhe në komunë dhe në shkollë. Unë nuk dua të ndalim këtu dhe kam qef të bëm artiste e famshme kur të rritem. Jam pjesë e korit të shkollës, po ashtu në kam shumë lëndë të preferuara, njëra nga to është muzika, po ashtu jam dhe pjesë e korit me e përgjithën nga arsimtarja e lëndës e muzikës, njëra nga këngët që më pëlqejnë mos shumë të është Faleminderit dhe jam në klasën e 8. Unë jam Irsa Kalaja, jam të klasa e 8-3 dhe përveç 50 lëndëve që i kemi, specifikisht mua më pëlqen lënda e muzikës. Dhe për këtë arsye, mua më ka zgjedhur dhe arsimtarja që të jem pjesë e korit dhe të këndoj bashkë me shoqet dhe shokët tim.
Unë jam Laurena Zybera, jam nga klasa 8A2. Edhe mua pashtu si shoqes time më pëlqejnë shumë lëndë, po lënda kryesore që më pëlqejnë është ndërtu edhe muzika. Për këtë arsye jam pra në kër bashkë me shoqet e mia. Në kër këndojmë shumë këngë të ndryshme në bashkëpunim me arsimtarën tonë edhe bashkëpunim me të gjithë nxënësit. Këndojmë këngë për festat të ndryshme para prindve tonë dhe të gjithë mësimdhënësve. Tani jemi me dy nxënëse të tjera të shkollës Gjavit Ameti. Apo na tregoni që sa ku jeni pjesë e korit të shkollës? Jam që gotë një vjetë, pej që jam për një klasën e gjashtë. Edhe unë, pej që kam për një klasën e gjashtë, unë kone përzgjedhur nga arsimtarja e muzikës Antigona Gajtoni. Në kërë edhe, du më thonë, jam gotë që një vjetë. Më thonë, edhe ju ka përzgjedhur arsimtarja, po me siguri ju pëlqen edhe vetë muzika, apo edhe keni zoa për kangë të ndryshme, apo na tregoni disa prej kangëve të juja që i pëlqeni më shumë? Unë kam këngë shumë të pëlqyeshme që më pëlqejnë edhe aktivitete ndryshme me arsimtarin e muzikës, por njëra prej tyre është për sifleta. Edhe unë kam shumë këngë që i këndojnë aty në kër, por një që më pëlqen mua më shumë është për sifleta. Jena pjesë e korit shkollës, ku jena të përzjat për arsimtarës të muzikës, edhe kem shumë kongë të preferume, cilat i kemi kënu bashkë me arsimtarën, një për i ty në vështë edhe për sifleta cilën e këndum tash. Për shëndetje, unë jam Raba, jam klasën e 8, edhe neve nga ka zhjetë arsimtarja e muzikës për kërë, kena këndojna shumë kongë edhe merëm me aktivitetet të shumëta, po një kongë që nga pëlqenë ma shumë edhe dina me këtu ma mirë, është për sifleta. Na, për nga të regoni, a ju pëlqenë shumë muzika? Po. Po shumë që jeni edhe pjesë e korit të shkollës, që sa ku jeni pjesë e korit edhe ku që ju ka përzgjedhë? Prej fillimit klasës 6. Na ka përzgjedhë arsimtarja Antigonë. Tregona disa prej këngëve që ju i këndojnë edhe cila juve ju pëlqen më shumë. Prej këngëve që i këndojmë në kërnë, pëlqen më shumë Të falem ju dhe. Për mua më pëlqen Por sifleta. A mendoni që ndoshta kur të rriteni me u bë këngëtare apo mendoni ndonjë profesion tjetër? Këngëtare. Edhe unë mendoj këngëtare. Unë jam Berna, jam nxënëse nga klasa 7A3 dhe jam pjesë e korit që nga klasa e 6. Kënga që më pëlqen më shumë është Të falem ju dhe. Përshëndetje, unë jam Sora nga klasa 7A3. Unë jam pjesë e korit që nga klasa e 6 dhe më pëlqen shumë Për me gnu, konga që më pëlqen është Për sifleta. Tani jemi me tri nxënëse të shkollës Gjavit Ameti dhe jemi në klasën e 3A3.
Edhe ku ndodhemi tash? Cila klasë është kjo? Klasa e fundores. A po na tregoni çka bani? Në klasën e fundores na punojnë plot punime. Plot punime. Disa prej tyre janë këto që po i shohim, apo? Cila po na tregoni për një punim? Të palën, punim i parë. Cilin po tani më zgjedhëm me na fol për të? Okej. A po na tregon për këtë punim? Me çka keni punuar? Çka keni paraqitur? Kjo është punuar me një çerap, orez dhe disa sy. Kush e ka punuar këtë? Ke punuar ti vetë apo bashkë me shokët dhe shoqet? Shok dhe shoqet. Bashkë me shokët dhe shoqet. E ky punim këtu është për shkollën? Këtë fazë. Ky punim këtu është e ndërtuar nga druri, është një pjesë kartoni që është ngjyrosur, është me çerape dhe me flokë. Shumë e bukur. E këtu çka kemi këtu? Këtë e kemi një kështjel që është marruar nga letra dhe kartoni dhe janë gjyrosër që të kjo përnim ne kemi bë në lëndë shka si për jetë e cila kena të regën që është një kështjel që kemi ka bërë e kemi bërë shukë dhe shukë. Kështë ka dhoni temë për këtë kështjel? Shumë bukur i kemi të nuë edhe kemi pasë të gjyrosë. Mësuesja. A kemi bu bashkë me krejtë shukë dhe shukë, apo? Më edhe mësuesja ju ka dhoni temë. Ato punime tjera që po shohim atje? Këtu janë bërë nga letra dhe janë këtu edhe këtu janë nga lënda shkapsi për jetë. Janë edhe me disa materiale të tjerë, si për shembull kjo është me pambuk. Shumë bukur. Po për shoh dy figura këtu ka pa interesant. Kush po na tregon për këto dy figura? Çka keni paraqitur këtu? Edhe me çka janë bërë? Cila prej shumë na tregon? Kjo është një metal që kjo është një metal që është më i hollë dhe e kemi punuar gjithashtu në lëndë shkasi për jetë. E kemi punuar me një metal të hollë i cili kemi punuar në njeri. Edhe këtu poshtë e ka? Një kapak të kamar. Edhe kjo thua se njëjtë. Po. Këtu më ke ka kapak, edhe që në kamit disa tira. Apo? Ndërsa këtë hamiri këtu apo na tregoni për shkak një punë? Po. Kjo hamiri është që kemi zgjidhjen A, zgjidhjen B, zgjidhjen C dhe zgjidhjen D. Ne të gjithë nxënëse që jemi 18 nxënësa, këtë e mësuesja na ka paraqitur dhe ne kemi zgjidhur si për shembull A3 dhe kur e kemi hap atë letër ka shkruar diçka dhe kur e kemi hapur si për shembull në kë rishtën A dhe kemi hapur deri pe 24-shën, atë të zgjidhja A e kemi zgjidh një nxënës e ka zgjidh çfarë fjalë. E ka gjithë përgjigje? Po, përgjigje. E kolonave. Shumë po. E këtu përshonë në një poshë shumë interesant. Shumë e po. A ta të regarë të falat që shkëmi punu këtu? Këtë orë kemi punuar me kapoka të shisheve dhe disa këtu të akullurëve i kemi shumë. Këtu shlagat e akullurëve? Po, shumë. A këna që një shumë këtu kur veni në orën e pëndorës? Po. E të bo vizatime dhe punime në rrështë e bashkë me shokë dhe shoqet, apo? Po, sepse kemi dëshirë të bëjë sa ma shumë punime të ndryshme. Pa dyshim që shkollës nuk i mungonte edhe edukata fizike, ku nxënësit vinë, ushtrojnë luajnë sportet të ndryshme si ajo e volejbolit. Por, e veçanta e kësaj shkolle, e veçanta e lëndës e edukatës fizike ishte sporti i kërlingut, të cilin do të na e shpjegojnë më së miri nxënësit, në mënyrë që ta kuptojmë edhe ne këtë sport. Thank you.
Jemi këtu në salën e sportit duke promovuar sportin e curlingut. Arsimtari edukatës fizike së bashku me nxënësat janë promovuesit e parë të këtij sporti në vendin tonë, duke marrur pjesë në gara të ndryshme. Sporti curlingut është një sport shumë i veçantë, pasi që është sporti më i riu në Kosovë. Kemi marrur pjesë edhe në vende të tjera të ndryshme. Kemi pasur një garë në Skënderaj, ku arsimtari edukatës fizike ju ka mësuar edhe atyre sportin dhe pastaj kemi pasur një loj mitësore së bashku me ta. Prap kemi dalur fitues. I falenderojemi shumë arsimtarit të edukatës fizike, pasi që ky është sporti imi preferuare dhe kam kënaqësinë shumë që e luaj këtë sport. Ky sport luhet në akull, por në pamundësi që kemi ne luajmë në një tapet, kemi dy rrath të cilët janë të larguar në një distancë. Kemi një vitëzis ku atë duhet të mbajmë gurin. Duhet sa më të afrojmë sa më afër qendrës dhe cili gur është më afër qendrës, ai atëherë merr pikë. Numërohen normal edhe gur që nuk janë afër qendrës, por ai që është afër qendrës, ka më shumë poena. I kemi edhe dy nxënës tjetër, me siguri po i mbajnë edhe po i llogarisin pikt, apo? Po. Si çdo sport tjetër edhe këtu llogariten pikt. Ata dy janë dy refer. Kanë fletoret e tyre ku duhet t'i shënojnë pikt. Kemi pas ronde, por mund të luhet nga një herë edhe me tri. Cili të merë më shumë pik, fitan. Fillim këtë e ka rolin kryesor i fundit. Personit që është i fundit, ndryshe quajmë edhe çekan. Miqtë mi, duke shpresuar se jeni kënaqur me atë se çfarë kishte përgatitur kutia magjike sot për ju, ne shihemi përsëri të dielën e ardhshme. Miropafshim. Thank you.